Studimi i dytë është akoma dhe më befasues. Jo. 1 në 4 persona do të mbeten beqar për gjithë jetën. Me këto ritme të lidhjeve, Se s'thua ti të pa, ma paske si statusit. dhuratën e vitit të ri të gjithëve. Si kom, që e di Po, baba, është 1 në 4. Baba gjyshja e vitit të ri? Është 1 në 4, praktikisht një, Dhe dy, janë tre. Femra apo meshkuj? Jo, nuk, Më së nuk shumti? specifikohet. Pa. Është pra në një katërshe, ku mund të jemi kameramani, Dario, unë, Ornella, Arioni. Dario, je martuar ti? Ju të dy jeni të rregulluar? Jo, ua, ja Opa, njëri do Dario e hëngrim duket. Papi po beqar është. Aha. Po këtej, po edhe ti beqar je me sa di unë, kështu që në rregull që ngemi. Po mirë, po ne na doli 3 me Ja, 5. tre beqar i gjetëm. Për momenti, Po. po ideja është që do qëndroj gjithë jetën, larg qoftë mos jem unë, këta le të ngelin, unë Po mos pse mi jem. thu larg qoftë? Po beqar. Tani gjo ç'din këta që duan të rrinë beqar? Ore, këta, si tha, i tha, pse ta blej lopën kur më duhet një shishe qumësh? Po. Kështu tha, thon beqar, thon beqar, ti Po unë. pra po, jo, po Unë e mora lopën direkt. Unë u ktheva nga kurioziteti. Po.